E keni të mirë me një bashkëpunim me Ari Lenën. Ajo ka kanë qërëshia mbi tortë. Ajo ka kanë për mu qërëshia mbi tortë. Vazhdoni të këshilloheni, të tje në menaxhimin e, apo jo, tani që kam baruar çdo gjë, nuk kemë në menaxhimin e Ari Lenës. Të... Ne jena, si që thë, ne në një familje, adi ne në një familje që nuk duhet gjana formale që dhe vetë vullën. Ne jena familje një shtu si adi për shumë prim vetëmi, si adi shoqërisë teme, adi edhe aty në me gjithë jetën, se unë gjysëm për gjysëm, falem falë punës teme dhe falë vizionit që ata kishin, se pa vizionin e tyne, pa lodhin e tyne, unë s'kisha kënë kur kypë, se u desh një dorë ekstra që unë të kuptoj që unë duhet prek tavanin, si që kam përmend. Por ata rriden me mheke gjdo lloj frike që unë kisha, gjdo lloj pasigurie që unë kisha, punonin edhe kjo produkti përfundimtar për momentin. Që ata bëna dhe jam gjithë jetën, po gjithë jetën, ku çdo që të bëmë nesër mas nesërit, në majë të planetit, unë gjithë jetën do jemi mirë njësë. Shiko, si janë fakte këto, do t'i të regojnë? Absolutisht, për një të fash. Dhe ku bëjnë shumë të fanë, shumë një pas ta i harroni qarë thone? Pa qarë thone, ja. Një të bajtur në Eurovision t'i edhe...